E t'i gëzot shumë të mirë atë kësaj bote. Se 66 vite është mësën më shumë se gjysma e jetës. Ti shka nuk përjetu dhe të këtë vite. Shumë her i cënë vetës, vo u sarku të qenë bjeda ime. 62 vite ishte për të mirë të rrasë i bjude. Ju të falë shumë dhe shumë. E rritë me shumë, ke qenë bakë e nanë të ta. Shumë të marë si shambull. Së që kanë fëmije dhe vetë, i dha shumë rëndësi fjallës në. Inshallah i kemi fati edhe shumë vite t'i presim e t'i gëzëm të bashkë në ty. Na, sot më vend ke që nuk jam atë, ta festojnë vitin dhe së bashku. U me këtë dëfasi, dua të uroj e të përqatoj shumë. Inshallah me shëndet e me gëzime i krek edhe shumë vitit të tjera. Duam shumë të bashkëshofi Gjaferi, Djali Muhameti, Reja Fatmirja, Njëfat Florenti, Dumi. Dhe në Bisa, Laurena, Vajda Jute, Ilfeti, Kosovarja, Manda Orja, Violeta dhe Fera. Si kur një mbrët në sho, ka me truj si si. Në ditën e parë kom rëspër këtu, 5 shika e kom t'i e gjashta. Falimderit se më kemë rru, e lje kam në rranë, ishala ta këtë në reja të djetë të qika. Ishala i kime jetë gjatë prendit, ishala plakë është i dhëmi qërë vjetë. Shumë falimderit, jo këtë e fshanë në gëzime. Gjëllë dhe t'pala, njipat me një përqaku pat njëre, nesën, inshallah ta kthejmë gëzime, inshallah qështu të shkojnë edhe reja tua për ty e vazhdojnë jetëa për ty. Inshallah ki jeti që në vjetë ti, ma vjeti, fëmija, shumë falënderoj për së ti e pritë, ti të kjo haraqu, dhe që inshallah ta kthejmë ty. Mirë me ngjësoj vjehra shtrejt, au qove a ki pjetë, ta banusja si për herë, kafën tënde me sheqer. Loçko mama ka me thirë, ma ke dhon djalin ma të mirë. Po me dorë nuk i me prekë, qka po donë me t'bo për drejë.